Lush Zimbasha nga Lezhë përsëriti se nuk do të votojë amnistin penale nëse nga ajo përfitojnë zyrtarët e dënuar për korrupsion nga gjykata e posaçme. Gjatë një takimi me demokratët që e mbështesin në këtë qytet, Basha theksoi se nuk mund të ketë amnisti për korrupsionin. Jo, amnistis për ata që ndiqen nga spaku, po amnistis si akt humanitar për pjesën tjetër, përfshirë dhe të gjithë protestusit e opozitës ndër vite. Nga ana tjetër, Lush Zimbasha doli sërish në mbrojtje të spaku, duke theksuar se prokuroria e posaçme po sulmohet nga ata që i tremben drejtësisë. Se Edi Rama ka frikë nga drejtësia. I trembet drejtësisë dhe tani kanë nxjerrë gërshërët për të prerë këmbët dhe duart e drejtësisë. Partia Demokratike është në mbështetje të institucioneve drejtësisë. Partia Demokratike është në mbështetje pa kushte të spakut. Sipas Bashës, SPAK dhe gjykata e posaçme janë mundësia vetme për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në Shqipëri.